Pavarësisht rezultatit në zgjedhjet lokale, koalicioni Aleanca Kombëtare për Integrim do të vazhdojë bashkëpunimin. Nënkryetari i BDI-s, Arber Ademi, gjatë ditës së djeshme theksoi që do të përformojnë bashkë në komunat e Gosivarit dhe Bravçishtit, ku do duhet të përsëritet procesi zgjedhor për shkak se me 19 tetor nuk u arrit censusi. Ja, kjo çështja fare nuk është diskutuar. Aleanca Kombëtare për Integrim sigurisht se na kemi edhe disa betejë para nesh, kemi zgjedhjet në Gostivar, ku dallimi është i madh në favor të kandidatit ton, pra të Aleancës Kombëtare për Integrim, kemi zgjedhjet në Bravçisht, gjithashtu dallimi është i madh, se ne kuptohet se do të performojnë së bashku. Domethënë, edhe një herë po e përsëris, kjo çështje as që është ngritur në këtë mbledhje të kryesisë qendrore. Nga Aleanca për Shqiptarët e krahut të Arben Taravarit theksojnë që parimisht do të vazhdojë bashkëpunimi në kuadër të koalicionit. Nga kjo parti thonë, deri në fund të javës do të mblidhet kryesia e partisë, ku do të fliten të gjitha temat lidhur me zgjedhjet. Ndryshe BDI, deri më 20 dhjetor, duhet të mbajë kongresin e partisë për të zgjedhur emrat e rinj të funksionarëve partijak. Kjo u vendos në mbledhjen e djeshme të kryesisë në Reqis të vogël, ku integristët diskutuan rezultatet e zgjedhjeve lokale, në të cilat BDI-ja nuk arriti të marrë udhëheqjen në shumicën e komunave ku banojnë shqiptarët. Ndërkohë nëpër rrjetet sociale, funksionarë të caktuar të BDI-s kanë filluar të japin porosi për reforma brenda partisë, me të cilën udhëheq Ali Ahmeti.